Shkon njani, një korçar, ishte krye ushtri me një shkodran. Edhe mas një 15 vjeç, shkon në Shkodër, thot, hajtë, thot, ta lypi, thot, atë shokun tem. E pysi me thonë, ku rrin filani, në aty në Shkodër, i thonë, ec këtej del anej te ambulanca, aty te pema, e gjani bjen des bam, bam, bam. Ku e sheh si me thonë Markun? O, po ku je hamër byrazer, hamër si jemi, hajde më mrenda, fute shkodrani, më bo ka herë si na bo po. Ky shkodrani ishte i martum. I thot grus, i thot gru, thot zemra jeme, shpirti jem, thot kjo është shoku jem, thot Spira, thot prej Korçe, thot kena ba ushtrinë bashkë, hajde më mirë. Thot zemra, shpirt, ylli jem, i thot kjo shkodrani grus. Ma ban një kafe mua e Spira, thot e një, dy, tri meze, i gojtë arki, pa marrë burraja, kalojnë të hape i fije, i thot ma vonë, o ylli jem, drita jem, o shpirti jem, na ban një fije darkë, t'hajmë darkë. Po ma këta natën, kë shpirt, zemër, grus, yll, bukuroshe, lulja jeme, kë korçari hapte veshë, u habite, thot, qa është thanë kja punë? Kur nesër, që kë korçari me ik, edhe i nepdorën kë shkodran me përcjell jashtë, i thot kë korçari, faleminderit për pritjen, thot, po një pyetje kam marrë burri, thot. Hej, thot, si ka mundësi, thot, marrë burri, py, thot, grus, yll, dritë, shpirt, thot, tanë natën, thot, lule, bukuroshe jeme, hana jeme. Thot, si ka mundësi, thot, sa vjet je i martum? Thot, 15 vjet. Po 15 vjet e më dhonë, mor, thot, po nuk e tham grus. O, bo da, thot, unë ja kam harru emnin, thot. Nuk e di emnin, thot, pra në në.